Kancelari Gjermani e Solaf Scholz po qëndro në Washington për një takim me presidentet Amerikan Joe Biden. Tem qëndrore takimit është ndima ushtarake për Ukrajinë. Në për të mësuar më shumë, jam lidhur tani në Gjermani me kolegun Auron Dodi në Dojqevel. Auron, përshëndetje, cili është programi i, i vizitës Kancelari Gjerman në Washington? Përshëndetje, shëndetje, pjesa qëndrore është një biset vetëm për vetëm i diskancelarit Gjerman dhe presidentit shtetet bashkuartë Amerikës vetëm pas saj ata do të përfshinë në bisedë dhe këshilltarët e tyre. Konferenca e përbashkët shtypi nuk është parashikuar. Por kancelari gjerman ka bërë deklarata në prag të bisedimeve. Para fluturimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Scholz i përsëriti thirrjen aleatëve që të mos paksohet ndihma ushtarake për Ukrainën. Kjo do të jetë tema kryesore e bisedimeve. Situata në lindjen e mesme është gjithashtu temë e bisedimeve, si dhe forcimi i mbrojtjes nga NATO-ja se është pikërisht kancelari Sholë që diskuton me presidentin Biden vazhdimin e endimës ushtarake për Ukrajinën. Një ndërprerje endimës të shtetet bashkort Amerikës, jo vetëm që do të ahith të gjithë barën e mështetjes së Ukrajinës të bashkimi Evropian dhe të Gjermania. Por një dështim, si pasoj ndërprerje së ndimës i Ukrajinës në luft, mendojët se do të angarkon të Evropën me valjtë pa para refugjatësh ndoshta me refugjat dhe nga shtetet e me Ukrainën. Sholci si diskuton me Bidenin së pari për shkak të zhvillimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku Senati vazhdon të bllokojë ndihmën për Ukrainën prej 60 miliardë dollarësh. Diskutohet dhe mundësia e rikthimit si president të Shtetet e Bashkuara të Amerikës të Donald Trumpit. Trumpi mendon se ndihma për Ukrainën e dëmton atë politikisht. Por që ti kthehem pyetjes. Fakti që me Washingtonin ndihmën për Ukrainën e diskuton kryetari i qeverisë së Gjermanisë dhe jo kryetari i një shteti tjetër, eviton rolin drejtues dhe organizues të Gjermanisë, edhe për Ukrainën në Bashkimin Evropian, por dhe si ndihmuese konkrete e Ukrainës. Auron e cilave për masa është aktualisht ndihma gjermane për Ukrainën. 23 miliard euro ndihma ekonomike dhe ushtarake i ka dhënë Gjermania Ukrainës që prej fillimit të vitit 2022. Veç kësaj, Gjermania vjene dyta pas shtetet bashkort Amerikës për ndimën ushtarake për Ukrajinën. Në fund të vitit 2023, qeveria gjermane vendosi të dyfishojë ndihmën ushtarake për Ukrainën. Për 2024, kjo ndihmë do të jetë 8 miliardë euro. Të mos harrojmë, Gjermania strehon mbi 1 milion e gjysmë refugjat ukrainas, më shumë se çdo shtet tjetër në Bashkimin Evropian. Dhe mbështetja në popullin në Gjermani për refugjat të rinj ka rënë. Nërko tem, diskutimi e kancelarit Sholz me presidentin Biden është edhe furcimi aftësis mbrojtëse të NATO-s. Qëfar kuptohet me këta uron? Ekspert edhe në Gjermani thonë se nëse Rusia e mposht Ukrajinë në luft, ajo do t'i këthejet një shtetit tjetër, më pranë Berlinit. Presidenti Putin ka thënë se Rusia nuk ka interes të nisë luft me NATO-n, por në perëndim gjykojnë dryshe. Presidenti Shërbimit Informativ Gjerman Bruno Kallë, tha së fundi se po të detyrohet Ukraina të dorëzohet, kjo nuk do të kënaqte urinë e Rusisë për pushtet. Nëse Perëndimi nuk demonstron një gatishmëri të qartë për të mbrojtur, Putini nuk do të ketë më arsye të mos e sulmojë NATO-n, tha Kal. Dërsa ministri i Gjermanisë së Mbrojtjes, Boris Pistorius, i tha së fundi Gazetes gjermane Tagesspiegel se ai aktualisht nuk mendon se ka të ngjarë të ndodhë një sulm rus ndaj një vendi të NATO-s. Por tha ai, ekspertët tanë logarisin një periut prej 5 dhe i në 8 vjetë në të cilën kjo mund tjetë mundur. Pistoriusi tha se donë të të zgjonte me këtë shoqerin me paralajmrimin e ti, që bundesveri u shtria Gjermane të bëhet e aftë për luft. Përndaj NATO-ja ka rritur përgatitjet. Cili është roli Gjerman në këtë drejtim në NATO, Auron? Kthesën e pokale, cajtën vende, Gjermania e koncepton për momentin pa e këthyër natyre në ushtëris Gjermane në ushtëri misionesh, në ushtëri intervencioniste. Me gjithë stacionimin e përhershëm të një brigade Gjermane në Lituani dhe në vitin 2027. Bota ka ndryshuar, u thonë politikanët Gjermanve, dhe ne do t'ju mbrojmë. Por për ushtëri intervencioniste Gjermane nuk ka hapa për para. Në epokën e re, Gjermania forcon rolin e saj drejtues në kuadër të NATO-s. Iniciativa gjermane European Sky Shield, për shembull, me të cilën janë bashkuar 19 shtete evropiane, ofron mbrojtje ajrore për Evropën të drejtuar nga Gjermania. Por çështja që preokupon evropianët tani është a mund të ekzistojë NATO-ja pa rolin qendror të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? është fjalla për ide në shprehur nga Trumpi në mandatin e parë se Shëba mund të dal nga NATO? Po, për këtë çështje nuk diskutohet zyrtarisht, por shumë e kanë të gjallë në mendje që ndrimi refuzues të Donald Trumpit ndaj NATO-s. Nëse ai rivjen në pushtet, çdo të ndodh me NATO-n dhe mbështetjen për Ukrainën, është pyetja që shtrohet. Që Trumpi të nxjerrë shtetet e Bashkuara Amerikës nga NATO-ja, kjo duket me pak gjasa. Pasi për këtë, aty i duhet një mbështetje 2 të tretash në Kongres në Shtetet e Bashkuara Amerikës. Por shqetësimi megjithatë ekziston këtë vit, Gjermania do të shpenzoj për e er të parë 2% të produktit të brëndshën bruto për ushtrin. Me gjitha Gjermania, si fuqi ushtarake e mesme, nuk mund të kompensoj munges të një superfuqie si shtetet e bashkuarët Amerikës. Gjermania, sigurisht që nuk mund të ambaje vet me këtë përgjeqësi. Janë dhe akort në Gjermani, si qeveria, ashtu dhe opozita. Auron, falim dhe i qumë për gjitha detajet të përshëndes.